Këngëtari i njohur Mateus Froku ka ndarë me ndjekësit e tij në rrjetet sociale një lajm shumë të bukur. Ai është bërë baba për herë të parë. Artisti ka publikuar një fotografi ku tregon se në jetë ka ardhur vajza e tij, Santa Froku. Krahas foto simbolike të përgatitur për ardhjen në jetë të voglushes, Mateus ka shprehur edhe emocionet e forta që ka përjetuar së bashku me partnerin e tij, Gjesin. Lindi Santa Froku. Bashkë me Gjesin sot morëm frymën e shpirtit, kuptuam sa e bukur është jeta, ndjejmë bekimin e Zotit, morëm dashurinë dhe lotët e gëzimit të njerëzve tanë, krijuam familjen tonë, ju dua, shkruan këngëtari i njohur. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.